puna fizike është e lodhshme, por qëndrimi para kompjuterit për një kohë të gjatë është edhe më rrezikshme për shëndetin. Këto janë fjalët e ekspertëve amerikanë dhe anglezë, të cilët përmes dy studimeve të ndryshme kanë zgjerë një listë problemeve që mund të shfaqen nëse kalohen shumë orë duke punuar në zyrë. Dhimbjet që shfaqen janë ato më të zakonshmet: dhimbje mesi, sysh, këmbësh, tek ato më seriozet dhe të rrezikshme për jetën, si infarkti. Sipas një studimi të fundit, femrat janë 88% më të rrezikuara nga infarkti nëse punojnë gjithë ditën para kompjuterit. Madje, kanë të gjitha gjasat që të zhvillojnë diabetin e tipit 2. Ekspertët thonë se pjesërisht është edhe faji ushqimit, sepse kur punohet për një kohë të gjatë para kompjuterit, çdo njeri është i detyruar të konsumojë ushqime të thata, që janë të pasura me sheqer edhe shumë kalori. Fast foodet, sanduiqet apo patatinat. Ja, pikërisht, këto ushqime të cilat konsumohen më shumë kur rrim ulur. Duke qëndruar ulur për një kohë të gjatë para ekranit të kompjuterit, zvogëlohet edhe mundësia për të bërë aktivitet fizik. Në këtë rast, gjithçka përkthehet në një grumbullim të vazhdueshëm kalorish dhe rritje sasisë së sheqerit në gjak, gjë që mund të ketë pasoja të rënda. Studimi tregoi se sidomos femrat që kalojnë shumë orë ulur në punë zhvillojnë nivele shumë të larta të insulinës në gjak. Kësaj i shtohet rreziqja që mund të shfaqet në sistemin kardiovaskular apo formimi i variçeve, që ndodh për shkak të qarkullimit të pakët të gjakut nga shputat në të gjithë këmbët. Po ta vini re, 1 në 2 gra vuan nga variçet pikërisht për këtë arsye. Por kjo nuk është asgjë nëse marrim në konsiderat dëmtimin e syve. Duke u fokusuar vazhdimisht para kompjuterit, harrohet lëvizja herpasershme e qepallave, veprim që shërben për të mbajtur të lubrifikuar syt. Shpesh, ai që rëndon edhe më tepër situatën është ajri i kondicionuar në verë ose ngrohje tepërt në dimër, sepse than shumë ajrin. Specialistët këshillojnë aerosjen e herpasershme të mjedisëve të punës, duke hapur dritaret në mënyrë që të qarkullojë gjithë ajri, si dhe ngritjen çdo gjysmore nga vendi i punës për një pushim të shkurtër. Ky pushim ndihmon trupin dhe syt që të shlodhen.